Atëherë për të vazhduar fjallën që da dekani. Jemi në Moskopoj, bi 20 kisha, flasim në historinë e vetë, një qytet i cili do dhe ka pas një numër të jashtëzakonshëm, po themi familje, shtëpiash, kulturash, sepse nëse keni gjuar rrugën e Ignatia, e cila, kujdes se të pash bajamet mik, jemi kish, Ave Maria, okej, okay, mos vinat, profesori jot dhe priti jot për sot për tret, në gërë, si ta, priti jot për tret për sot, ne jemi ata njerëzit që nëse këtu njëzit i qëri, thonë pedagogu mësusi, harxon dritën e qiriu ti për të ndryshuar rrugën e jetës të studentëve dhe të nxënësve të tij. Ashtu? Okay. Rruga Ignatia i bie që në kohën e kryzatave që kalonte, po themi Roma e lashtë etj etj, nuk keni bë histori kulturë ndoshta aty tani? Jo. Keni bë? Okej. Atëherë rruga që kalonte dhe të nxirrte po themi deri Konstantinopolin ose Stambollin e sotëm, kalonte pikërisht nga rruga Ignatia. Kush është nga Kuksi, Metropoja, kemi këtu? Në momentin që u bë rruga kombit, pa diskutim që i ka dhënë një impakt tjetër zonës, apo jo? Unë për shkakun kam punuar 9 vjet në biznes privat, me makinë të paguare, me shofer etj etj, dhe s'kisha shkuar Kukës për biznes, pse? Se ishte rruga tetore, apo jo? Ta çojshe kamionin ngarkuar, do ishte një do e çojshe në servis direkt. Sot që u bë rruga, kjo ka dhënë zhvillim, kjo ka kriju mundësinë që të jesh për një orë, një orë gjysmë atje. Kështu edhe rruga, pra du të them që Voskopoja ka qenë kaq e madhe se duke pas rrugën, detyrimisht që anës rrugës po është dhe një hotel sot ose një han ose një vend ku do rrinin njerëzit ose manastiret të cilët njerëzit udhtarët ndalonin për të pushuar dhe për të vazhduar rrugën. Kështu që jo rastisht ka qenë Voskopoja, domethënë me një popullsi aq të madhe edhe me kaq kulturë. Pse? Po, ë? Po, patjetër, patjetër. Ju ndoshta dini pak për historinë e periudhës së komunizmit. Në vitin 67 doli gjoja rinia me një nisëm nuk na duhet po themi feja, besimi etj etj. Ka pas edhe njëri nga këto klasikët që quhej Karl Marx dhe thonte feja është opium për popullin. Pra ka qenë një lavash truri që i bëi popullit. Po nëse një kombi ti humb besimin, atëre ti ke humbur një nga pikat kryesore të ekzistencës të ti. Do thua është ti po unë jam ateist dhe unë nuk besoj. Në lirin e gjdo njeriu është të besoj dhe të ketë atë besim që a i do dhe që ka dëshirë të ketë. Por, ti nuk mund të aprivosh tjetëri nga kjo. Nëse flasim për liri, flasim për liri dhe drejtët e njeriut, që do thot ti ke drejtëm të besosh, po dikush nuk do të besoj. Prapë dhe a i nuk duhet të paradjukoj po themi ligji dhe e drejta personale. Dhe pjesa më madhe, kjo ka pas fatin, si shumë ka thënë dhe Prifti, ka pas fatin, që ashtu i ra lapsit që të qënë kohë të komunizmit të quaj monument kulture. Nërsa pjesa tjetër, të cilët kanë pas vlerat jashtëzakonshme brënda, si në arkitekturë, si në pikturat e tre piktorve të mëdhej, po themi, qytë të kohës, po themi të mesjetës dhe vazhdim, Onufri, Zografi, David Selenica, po themi, janë piktura, nuk e shof këtu. Janë të gjitha originale, ndërsa ikonostasi që quhet pjesa ikonave këtu, nga që ka qenë e prishur, normal që janë dhuruar, janë marë të nga kishat e tjera ose janë pikturuar. Pra kjo quhet ikonostasi, kjo është dhoma, do më dhënë ku kryen të gjitha të ritualet. Pra kjo ka shpëtuar. Tjerat kanë qenë reparte ushtarake, kanë qenë magazina me fut domata e speca. E imaginot është ti se çfarë ka hequr ky popull kur ti e quan vendshejt objektin tënd të kultit, çrën si ka xhamia, kishë etj etj. Imaginot ta bëj magazin ose ta shemë. Të marri varren, ti vë dinamitin, siç vë dinamiti sot, e ta shkatroj. Do të ke shkatruar komplet popullin. Ke shkatruar besimin. Në momentin që ti ke shkatruar besimin, imagjino se sa vlerë ke ti përpara popullit tonë. Pra, për pjesën, ngeli njëri jashtë që nuk ma deklaroj që unë syë e kam për gjunafja. Oke. Ne nuk hymë për të ndryshu besimin këtu. Ne këtu hymë, thash, në radhë parë një monument kulture, që të regonë që këtu ka jetuar njërës në këtë vënd. Në këtë vënd janë arsimuar njërës, flas jo këtu, po flas këtu në Voskopoj, si shpo të jemi në theth, do vizitojmë tjetër gjë, po të jemi në zonë tjetër, po themi do vizitojmë tjetër gjë.
Se më tha një djalë që falje 5 herë në ditë. Po, a do bëjmë vizitë në xhami? Thash, ma gjej xhamin mos hapaj. Pse? Se jemi në një zonë e cila është e besimit ortodoks. Pra nuk është se është aty dhe ne s'përshkojmë. Po ne kemi toleranc. Jo, e kam fjalën, jo, e kam fjalën që nuk është se është aty dhe ne s'përshkojmë. Pra nuk është se po respektojmë një besim dhe po lejmë pa respektuar besimin tjetër. Unë vetë edhe jam bektashi nga prindrit, krutanët përgjithsisht dhe beracit që kanë nusën janë bektashi, një sekt musliman. Po kjo nuk do më ndalonte mu kurrë si edukator dhe si njëri që ka marrë përsipër, ja nesër do jemi ju në vend tim, do keni grup në turistë, çfarë do të thonë? Kja erdhë tu. Thot ai, çka ka bërë aty tur? Për Zotin. Në tretë. Po kjo, kush është ky? Cili nga apostujt është? Jo. Po, ajo, angjëlli atje, ajo është angjëlli aty thonë. Okej. Okay. Ka bërë? Pra, paka shumë këtë du të majtë, sa është edhe qik freskë brënda. Nëse doni të aboni ritualin, unë ja thash, pjesa që nuk më djoj. Unë për vetë ndes 3, atje, merë një qirit, leni atë 50 lekshin, 100 lekshin, unë ndes, se nështë ta nuk keni ndes në jërë, thjeshtë është, si me thonë me tabu, Zoti Marke, gjërët e tuja shenjta, dy prindit që mungojnë, familjen time që e kam, edhe për studente.